Përfundimi i tre viteve gjimnaz u premtua në një ceremoni diplomimi për maturantët e gjimnazit Gjergj Pekmezi. Me emocionet e rezultateve të provimeve të maturës, të rinj tashmë janë vetëm një hap larg nga rrugëtimi arsimor drejt universitetit. Ky vit është matura e 28 pranë gjimnazit Gjergj Pekmezi. E rëndësishme është të thuhet fakti që brezat, domethënë e tanishëm, të krahasuar me ata të kaluarit, nuk do të thotë sepse ata kanë qenë më të mirë dhe këta janë më të keq. Ka patur dhe në periudhat e kaluara nxënës të shkëlqyer, edhe tani ka nxënës të cilët janë të pasionuar mbas mësimit, mbas shkencës, edhe besoj se ne do na nderojnë si shkollë, si staf pedagogjik aty, edhe ne për këtë jemi krenarë. Stresin e zgjedhjes së degëve të studimit apo ndjesitë se si do të zbukuroheshin për festa e që në fund të këtij cikli ju lexohet qartë në fytyrat e tyre, krenaria për sukseset e fëmijëve. Drejtori i shkollës, Valdet Palla, uron të gjithë maturantët për një të ardhme të ndritur dhe i falenderon për kontributin e dhënë ndër vite. Pas 3 vitesh pune dhe përpjekje, po korri frytet e punës tuaj. Rezultatet tuaja janë të kënaqshme dhe gëzimi në sytë tuaj dhe të prindërve tuaj është i natyrshëm. Jini pajisur me njohuri, aftësi dhe vlera shoqërore, të cilat do t'ju shërbejnë për të hapur dyert e reja që ju presin dhe për të arritur sukseset e reja. Ju jeni profesionistët e të ardhmes. Tek ju dalloj mjekët, ekonomistët, juristët, inxhinierët, mësuesit dhe punojësit e tjerë të së ardhmes. Ja dorë të arritit atë që donit, të plotësoni dëshirat dhe të realizoni qëllimet tuaja. Ndërsa në këtë mbrëmje diplomimi, maturantët nuk harrojnë të shprehin mirënjohje për mësuesit e tyre që i kanë pasur dije dhe këshillat e pakursyera.